Pallati i Kulturës Aleksandër Mojsiu do t'i nënshtrohet rikonstruksionit. Lajmin e ka bërë të ditur vetë ky institucion në rrjetet sociale. Bashkiaturësit ka shpallur një tender për hartimin e projektit për rikualifikimin e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu. Projekti do të hartojë ndërhyrje që duhet të realizohet në godinë për ta rikonstruktuar ndërtesën ku ndodhet edhe teatri Aleksandër Mojsiu. Projekti fillestar i kësaj ndërtese daton në vitin 1963 dhe është i përgatitur nga arkitekti e parë shqiptare Valentina Postoli. Ndërsa pjesa e poshtme e ndërtesës, Terma, është një stacion i rëndësishëm arkeologjik falë edhe punës së arkeologut të shquar Vangel Toçi. Ndërkohë, në faqen zyrtare të Bashkisë Durrës mungojnë informacione të detajuara mbi zhvillimin e këtij tenderi.